Banorët e fshatit Vic të Malsisët e Tovës janë duke u përballur me mungesën e drujnëve për ngrohje. Prerja e pakontrolluar sipas tyre është duke vazhduar nga viti 2002 dhe ata kanë ardhur në një situatë që të mos kenë as dru për ngrohje për veten e tyre. Ata për televizionin Koha thonë se institucionet të cilat duhet të përkujdesen për mbrojtjen e malit nga prerësit ilegal nuk janë duke marrë asnjë mas në këtë aspekt dhe një pjesë bukur e madhe e malit tani më është prerë. Po të shkosh të marrësh me kal drunj për në shtëpi të sankcionojnë, ndërsa në anën tjetër ata nuk janë duke parë ata që kalojnë me kamion pranë tyre. Ata tani më janë bërë bashk pjesëmarrës në këtë krim që është bërë malit. Mali është i shtetit dhe ata e presin në mënyrë të pakontrolluar nga bashkëpunëtorët e tyre, thonë banorët. Shteti e pref këtë malin. Se si shtet ka mund të aproje këtë malin më prejtet. Qëtaj një as kemi mal hiq, qëtaj duhet me i propishjeri, a kursi se kemi pas malin katon. E në qëtaj kitë shkujnë gjajti se të puhe, se beti malin. Ska mal, për zidu rajit të va. Policia, policia është kitë shtetit. Shtetit që shi ku mandën, që është anë e policia për nuk. Ma shumë shteti ka fajtë që mali kito preje, shteti kite di, shteti eshja, mja kimi jene njërës tuarit, njërës tuar e shuhen se mali shkuen në shtet. Ama mali o preje në shkuen. Për shtetit e në për milicijës, nja kimi kërkau muati, prahet mali. Pa ato nuk i dhanë kur një farë rëndësaje, as mali, as kushkovit kushka. E në për natë shkuen, për ditë shkuen. Me vozila, masë, gjanë, shqoj. Kush mund t'i ndalë? Kërkushin nuk mund t'i ndalë. Pi shtetit me prejtet? Ka të ndalë të prejtë, a më në ndalën dhe kushin këto, jo. Së unë si të shkuj me vozil të puash, mu bëjnë që ku më bëjnë, një ka drumë zi, aje që ka qua me 100 kubika nuk e zi. A ti ja siguruan hala. Shfar kishin kërkuja, shtetit? Shfar kishin kërkuja ta ndërpreje krejt. Që ashtaj e gjë udha që të eqesh ma gjë të puash. Me shku unë mu mëjti. Veç një grupë që janë gjithë pravë në dikush. E që jo, unë do kam qifë të ndalë, se këndi ma e prejër kitë malin, s'ka ku. E unë s'kam ku bëjt drumë, a qëtëri s'ka ku bëjt drumë. E shte kërshkua gjë që, me traktuara qëtën, me kamionë a qëtën. Edhe pse mali Sharë është i pasur me drunjë, në këto anë të Malsisë dhe Tovës, druri për ngrohje është në shënjestër të prerësve ilegal, i vetmi produkt për të cilën e kam pasur papagis për të mbjetuar banorët e Malsisë dhe Tovës, ka qenë druri. Por si pas tyre, me prerjen e të njëtit, ata nuk kanë marë syë pse të jetojnë atje.